Etëria pozitive e Vllaznisë gjatë periudhës së fundit e kalon të kënaqurisht futbollistin e mirënjohur të Vllaznisë Paulin Ndoja, I cili krahas pikatjes në futbollin e luajtur ka qenë për shumë vite më rrallë pjesë e stafit teknik në detyrën e trajnerit të portierëve. Në analizën që I bëri skuadrës legjenda Ndoja, është I mendimit se këto suksese kanë ardhur nga puna e mirë e stafit teknik me në krye trajnerin Çati Osmani që ka futur frymën e grupit në ekip. Vllaznia me këta fitore që ka bën, është skuadra pretendente kryesore për titull. Se për kupën në mure vështë që I duelme në katërshë, edhe është edhe ma ngrotë, është I mund të luasin në dhe ma lishim. Paulin Ndoja është pjesë e suksesit që Vllaznia pati arritur në vitet 1972, kur fitoi dy trofet e sezonit, kupën dhe kampionatin, dhe një sukses të tillë beson shumë se do të arrijë edhe këtë sezon. Vllaznia me këta fitore që ka bën, është skuadra pretendente kryesore për titull. Se për kupën në mure vështë që I duelme në katërshë, edhe është edhe ma ngrotë, është I mund të luasin edhe ma lishim, e sigurt është edhe kupa. Për javën e 27, Vllaznia luan në transfer me Skënderbeun e Korçës, skuadër e cila po bën mirë duke qënë pjesë e katërshes më të mirë të kampionatit. Kupe që I më tepër e lojen kolektive, të gjithë ekipit për një qëllim dhe jam I sigurt 100% që Vllaznia nuk besoj se ka me lënë pikë në Korçë. Në mbyllje, si specialisti sektorit të portës, Ndoja fletë edhe për problematikën e dëmtimit që kanë dy portierët e parë, Çarri dhe Mehidri, ku në sfidën e Korçës në port mund të jetë portieri I tretë, 18 vjeçari Juka. Është një mungesë bajagje e madhe në standardin se ata janë portiera të dy të mira, sidomos Çarri është portieri I mirë shumë, kam besim të ekipi shumë, edhe besoj se këtë ndeshje do të kenë parasysh. Edhe trajneri, edhe futbollistat vetë.